Programet Bachelor në Ingjineri Software dhe Kompjuterike, dhe pse shpesh duke mjaft komplekse dhe të vështira, ofrojnë ato njohuri teorike dhe praktike, të cilat janë kthyer në një domosdoshmëri ditët e sotme. Rrugëtimi i studentëve nis me njërin e koncepteve bazë të ndërtimit të një algoritmi dhe implementimin e tyre në formën e programeve të strukturuara në gjuhën e nivelit të lartë. Në lëndë si hyrje në programim, strukturë të dhënash, database apo programim web, studentët zhvillojnë projekte kursit të cilat lidhen drejt për drejt me probleme konkrete nga jeta reale. Nëpërmjet këtyre projekteve, zhvillohen aftësitë inxhinierike, programuese dhe menaxhuese të secilit student. Lidhja e secilës prej lëndëve me zgjidhjen e problemeve aktuale tregon aplikueshmërinë e algoritmave të studiuara dhe tërheq interesin e studentëve për një analizë më të thelluar. Përveç punimeve individuale, studentët shpesh nxiten të punojnë në grup për të zhvilluar sisteme më komplekse, duke nisur nga përcaktimi i kërkesave funksionale deri te programimi i moduleve specifike dhe produkti final, i cili më pas testohet dhe mirëmbahet me kalimin e kohës. Për te projekteve shkollore, studentët gjejnë mbështetjen dhe këshillimin e pedagogëve në projekte individuale dhe në procesin e aplikimit me mundësi internshipi, pune, konferenca e të tjerë. Ne vlerësojmë dhe nxisim maksimalisht pjesëmarrjen e studentëve në sa më shumë aktivitete dhe workshope, në mënyrë që ato të jenë në kontakt të vazhdueshëm me përditësimet e fushave specifike dhe pozicionet e mundshme të punës, por edhe për të zgjeruar jetën e tyre të bashkëpunëtorëve. For anybody who wants to continue his career in the sector such as software publisher, manufacturing, computer system design and related services, finance and insurance, telecommunications, computer architecture and networks, intelligent systems, and more others, studies in software engineering program may be a great opportunity. I have an invitation to all those who want to have a career in a profession which is needed in almost every industry, in every business, and for every function. The Software Engineering Department at Metropolitan University Tirana is offering a Bachelor of Science degree for the students who wish to excel in the engineering skills and technological knowledge needed to design, implement, maintain, troubleshoot, and improve computer software tools. Our students have opportunity to study various areas of the software engineering through a flexible curriculum that offers a vast set of elective courses. The structure of the study program has been determined to provide both breadth and depth across the range of computer science and software. The curriculum has been designed to provide the students with hands-on laboratory practice using the state-of-the-art equipment. Since the ability to design is an important part of the engineering, the students are also presented with challenging problems of design in several courses. The structure of the study program has been determined to provide both breadth and depth across the range of computer science and software. The curriculum includes probability and statistics with the applications appropriate to study program, mathematics, taught differential and integral calculus, natural science, such as a physical science, and engineering topics, such as a computing science, necessary to analyze and design software tools and the systems. In Metropolitan University Tirana, you will find the best technological infrastructure for this program. Overall, our university pays an important attention to the quality of the teaching process, even by our prominent academic staff or by the selected students. Our laboratories are equipped with the most modern equipment. Teaching in English is another great opportunity for our students. Erasmus Mobility Program is a great chance for the students who want to have international experiences during their university life. These experiences help them even to follow next cycle studies in any prominent university all over the world. Our curricula is updated in accordance to the latest developments of the field. Metropolitan Incubator helps you turn your ideas to reality. Students back with individual laptop helps you during all the studies. These are only some of the opportunities we offer to anybody who has a clear vision to the future and wants to realize it. Universiteti Metropolitan Tirana, Hith Hapintant.